Masolli shkëlzenin në përmjet Qimpekës, edhi kokalari kërcenon sa Liberishën, kujdes se kokalarët nuk janë grek. Aktivistja Evi Kokalari, cila prej ditësh ka sulmuar kryetarin e Partisë Demokratike Sali Berishën, sekretarin e përgjithshëm dhe disa eksponent të Partisë Demokratike dhe FRPD-n, ka reaguar sërish në rrjetet sociale. Kokalari kërkon Berishës bëj kujdes pasi pretendon se ky fundit nuk po justifikon dot besnikërinë ndaj demokratëve. Ajo deklaron se në Partinë Demokratike nuk u vet ofrua për të kontribuar, por si pasaj, ishte shkëlzen Berisha i që e mori në përmjet gazetarit Qimpeka. Cogito ergo sum, edhe diplomatët top not që keni. Po, kali Trojës jam, kali Trojës të djathë shqiptare, kali i Trojës jam i demokratve të ndershëm që ju dha me shpirt për të mbrojtur dignitetin e Sali Berishës. Ama, kur ju të gjithë talleni me dignitetin ton, duke vjedhur pa pik turpi votën, armiku jemi ne, jo ju. Ju njerëz, as damage control nuk dini të bëni, ndërkohë që po mundoheni të me etiketoni si të bler dhe të shitur. Akoma, as një nga ju nuk ka adresuar vjedhjet e garës së forumit rinor, sepse gara është thelbi dhe Zoti Berisha kujdes se kokalarët nuk janë grek. Patriotizmin dhe besnikërin ndaj Shqipëris kemi një shekull që e kemi vërtetuar. Ju as besnikërin ndaj demokratve nuk po justifikoni dot. Ah, se harova. Nuk u vet ofrova, mësolli shkëlzeni në përmjet Qimpekës. Me që Mal Berisha fshiu postin e ti që kisha ndar po shtoj fotot e messengerit që të kuptoni atë që kam shkruar, shkruan kokalari.